atuar për një vit nga opozita. Këtu ka demasa e reagim. Kjo është absurde bërë, nëse je gazetar, edhe je ka raporton për atë jetë, mos e luajë rolin e militantit bre, se të më thonë ti po e vendos që opozita se pas ka votue. Me thonë, gjithë kohën jetë të mojë qëndrimi puro militanteske politike. Thjesht nëse ki një farë simpatie për Albin Kurtën ose për vetë vendosjen, shprehe, bëne publike, po jo si gazetar që po raporton për atje gjithmonë të bëjë Edi Ramën të quajë, ja se Edi Ramës nuk e ka quajë ftesën, ja ka quajë Ragi Begajt, po ja ka marrë Edi Rama, po nuk mund kjo është sharake me thonë këtë gjë, sepse ftesa kur shkon me emën përveçëm, Filan Fisteki që përfaqëson shtetin me këtë pozicion, ftohet. Normalisht që në Shqipëri kryeministri ka pushtet më shumë, edhe ftohet kryeministri, oftu kryeministri, Kosovë si përfaqësuesi politikës jashtme konsiderohet që është presidenti, oftu presidenti. Nuk është që suftu Kurti prej Amerikës për shkak se dojnë, po për shkak pozicionit. Po jo me majtë qëndrime politike tash ti, po opozita që kanë votuar për një vjet, Zvicrani pas ka thonë kryeministri i Zvicrës, shpresojmë që i bëjnë institucionet se opozita të ka bllokuar një vet. Kjo është absurde kjo, me majtë si qëndrime militanteske. Unë jam që 35 vite, 40 vite jam gazetar në Gjenev, Kohë të Bashkuara, dhe unë jam që 40 vite, edhe dyta jam nga Lugina e Preshevës, unë s'mbaj kur farë politike. Piqja Akinis me folë jetë të mojtë, Piqja Akinis jetë të folë si një militant,